Then we hold secret entire the leading the video contest. That's what we want. Sigurisht, në çdo pyetje që kam të bëjë kam të përgjigjem. Sigurisht, vura nuk jemi e pamit, pra i vura në dispozicion pamit, pamit që kam marrë, dhe mënyrën se si nuk kam marrë. Edhe duke qenë që në që nga kostecit reformës vazhdojtë së në mos të kësaj përgjigje, kam shumë në shpresë, po, pra, këtë qështje që qështje që do të shkojë deri këtu. Pashë kishte interes të madh në programin, të kishte ka zbarë në çështin, edhe për shkak të sistemit. Një lloj kuki. Kështu që çfarë duhej janë dhënë në dispozicion dhe çfarë kanë këtu në dispozicion. Vi që në hetim pra, po jep deklarimin në momente dhe kërë bashkjaku i Qilës, besoj dhe tishin tjerë prokurorë ose tjerë për të qësuar të në detajin, nuk e di për pjesën në tjetër, por tas për pjesën që unë të kryeta dhe nukaj për maqëllë në tash, diçka që i duhi spaku për të... Zoti Hoxha, një pyetje, ju i dorëzuat prokuroris në sa fat materialin që keni publikuar, apo keni në një video më të gjatë, si dhe nuk keni bërë publike? Prokuroris materialin që unë disponu. Çfarë u disponu? Ja kam dhënë në dispozicion prokuror. A ja treguat prokurorisë se në çfarë vendi është përdorur droga në çfarë lokali? Ju pyetën prokurorët për çështjen? I kam dhënë prokurorit çdo informacion që ai ka. Çfarë flisni aty? Ani pa kon rrapa. Sigurisht pres që spaku të jetë në lartësinë e pritshmërive që ka gjithë publiku shqiptar, përfshirë. Dhe kam besim edhe pse ajo është struktura sa po është vendosur në punë, sa po ka filluar në detyrën e vet, ne kam besim që ata do ta bëjnë punën e tyre, do të kemi pritshmëri që vërtet ne kemi tek. Si bashkëaktë në histori të zotit Hoxha rrit kokainë. Kjo është pjesë e tij kokainë. Unë nëse do të kisha prova që më çonin tek një rrit kokainë, në rast të tjerë ku kemi pasur prova të nxjerrë. Në rast unë nuk i disponoj. Do thonë, është tjetër gjë një informacion që ne mund ta marrim verbalisht, e tjetër gjë një informacion që publikojmë që e provojmë dhe dokumentojmë. Zoti Hoxha, kryebashkiaku i Gulqizës ka deklaruar se materiali është një montazh i bërë nga Partia Demokratike në bashkëpunim me një televizion lokal. A keni ju një përgjigje dhe a pati në një pyetje që u drejtua nga prokurorët lidhur me këtë pretendim bërë publik? Ka një gjithë që kërcet e këj sëri, sepse edhe vetë ata që e kanë shkruar këtë deklaratën, nuk e besojnë. Pra, e kuptoj linjën e propagandës, që po mundohet personat që janë në vëndën akuzë dhe janë në, që kanë përgjegjësi morale, minimalisht, që kanë vendosur drejtues të tij lokal në një palë zgjidhje pa kundërshtar, dhe po mundohen që ta politizojnë. Kjo nuk është një çështje politike, qartë as e fare. Dhe edhe pronarët e mediave, dikur ish kolegët tanë që sot nga gazetarë janë bërë pronar medjash që po mundohen ta shpërtojnë nga ky ngërç atë që e ka zënë sikleti, po bëj gabim shumë të madh. Nuk e lidhin dot, nuk më lidhin dot mua me historinë me babale 1 apo babale 2. Aq më tepër që nuk kem lidhje me ish deputetin Saljani, apo nuk besoj që ndonjë shqiptar mund besoj që unë dhe Sali Berisha kemi bashkëpunimin. Po besua kjo gjë atëherë dhe unë them ka ndodhur. A jeni gatshëm zoti Hoxha të ballafaqoheni me kryebashkiakun nëse prokuroria kërkon një procedurë të tillë? Unë jam i gatshëm që për çdo nevojë të hetimit që do të ketë spaku jam në dispozicion. Pra, bëra çfarë prokurorët më garantuan që do t'i qëndrojnë deri në fund. Asaj që parashikon legislacioni shqiptar, që që unë jam i gatshëm të bëj pikërisht që të jem në dispozicion sa herë që ata do të kenë nevojë për ta shtyrë çështën përpara. Pastaj se si do të shkojnë hetimet, kjo është nuk është më në dorën time, është në dorën e tyre. Jam pjesë e ikse në kamerë. Mund ta ndihmoj hetimi me informacionin që. Faleminderit. Pas dhe akuzat për shantazh, pa